Kështu do mendoj, ajo. Do ta shtyp. Re, Se kishte mendjen. Nuk e kishte mendjen, nuk e kishte kuptuar pse. Ka shumë. Publiku. Nuk ishte zgjedhur nga publiku. Është zgjedhur nga e prapë. Po, ta e disha. Ti mund ta dije, po ajo e di, shiko. Ajo do të më heqë. Po, si gjë më për kot. Ajo të do të më heqë. Nuk do të më quaj ajo, pika, do të më heqë, do të më bëj minus. I pa një sekond, sepse nuk e intereson. Normal. Kurse ç'a bëra unë? Dhe më të shumë mirë bëre. Por, vendimi, se, fije bari e ndryshoj, paf. Aty që i zoti, thashëm. Përko është vërtet. Po jo se jam të shikoj, është Është vërtet. Ti ishe në momentet tënë, vendimi kishte dy linje. Shpirti ja. Kështu. Vendimi, jo, kishte dy linje, që nisen nga një stacion. Po janë dy rrugë. Një fije bari e qonë o këtej, vendimin ta, o këtej. Dakor? Ti zgjodhe një vendim këtej. Pse zgjodhe këtej? Di zotin do. Ditë në shikoj kordja, manë. Tash jam shumë kurioze. Jam akoma dhe më kurioze. Vendimin që zgjodhe ti, unë ndikove nga diçka. Diçka e që unë ndikove ti, unë ishe i përmishëm 4 rësisht. Tash unë kështu do them. Shiko, tani dua të shikoj. Lërëm më qatë Mos do bëjmë muhabet na. Në do bëjmë muhabet, po dua të shikoj tani. Presim. Start. Prandaj sot Start. Prandaj sot është ditë i qetë. Ditë qiell. Tashme. Ne kemi mundësi të shohim si do luhet. Nëse luhet fort aty ku nuk dhem, unë reagoj. Nëse nuk luhet fort aty ku s'm dhem, unë e shoh. Të dielën fillon një lojë re. Gjot surpriza. Është gjot surpriza. Si Kinder Surprise, fix. Sa e mirë. Edhe unë vëllë me lodën. Që mister kjo, po të nazbuloj rrugës dhe gjodën. Duhet të marrësh të krivati, së ndryshe. Pa mi ma do fillojnë ndrimët. Të bërë gabim që së edhe ti, vetë. Do të kishtë ardhë. Do të kishtë ardhë kjo. Zodhi njeri. Banor, gjithë në bor, gjithë në bor, gjithë në bor, banor, gjithë në bor, gjithë në bor, gjithë në bor. Një mirë. Duke e njohur Selinin pak kështu, si tip, si tip. Se se më ka rënë shumë fat. Nuk e di pse nuk ti fol. Ka kohë Shëve si flasin bashkë, ato të janë shoqë, ato mund flejnë bashkë. Janë, shëve? Konsideroje.